postare që zakonisht janë lokale të lojrave të fatit, njerëz të pa identifikuar, pa i kërku identifikimin e tyre, marrin jo 1, por edhe 10, edhe 20, edhe 50, edhe 100 zarfa votimit dhe i kthejnë në këto lokale, pa vendosur firmën e tyre dhe pa dorëzu shenjën e identifikimit të tyre. Nëse një vot hidhet në një lokal të lojrave të fatit dhe në të njëjtën kohë, në errësirë, pa identifikim dhe pa firmë të personit që i merr, sigurisht që kjo nuk është një vot që mund të vlerësohet. Nuk jemi thjesht në kushtet e shkeljeve ligjore, kur ky fenomen nuk është më një zonë vetëm të veçantë, por është përndarë në të gjithë territorin, në të gjitha lokalet e lojrave të fatit, sigurisht që kjo ka emrin manipulim të procesit zgjedhor në Greqi. Dhe kjo ka bërë që ne për të disatën herë të reagojmë, por sot, edhe më ndryshe nga rastet e tjera, unë i kërkoj ODIHR dhe OSBE-s të kenë një fokus të veçantë me procesin që punon në Greqi. Një monitorim ndërkombëtar i vëzhguesve të huaj, mi procesin që ka kaluar jashtë kontrollit dhe që për ne gjykojmë dhe kemi të gjitha dyshimet që po kryhet nga partia në pushtet, ne kërkojmë mbështetjen dhe monitorimin e tyre, pra monitorimin ndërkombëtar. Së dyti, i rikthehemi dhe i kërkojmë sërish KQZ-s që të bëj auditimin e të gjithë kutive të votimit, mënyrën e transportit të tyre, së bashku me fletë të votimit që ato kanë qenë nga Shqipëria në Greqi dhe tyre kutive të votimit dhe të transportit të tyre nga Greqia në Tiranë. Së treti, i kërkojmë SPAK-ut që të bëjë një hetim penal dhe të përgjigjet pyetjeve se kush janë ato të cilët po përdorin, ka përsy po kryejnë veprime ekstra ligjore, po thyejnë ligjin dhe po marrin pa identifikim dhe pa nënshkrim votën që është një vullnet i besimit të qytetarëve shqiptar, të cilë duhet ta kenë lirinë e tyre për të votuar dhe për të sjellë vullnetin e tyre. Dhe kjo është shqetësimi kryesor. Por unë do të shtoj këtu edhe një shqetësim shtesë që në fakt kemi ose grupi i ngritur këtu në PD ka identifikuar, jo në një raste, në më shumë se 100 raste, po ndodh që ato që kanë votuar jashtë të vinë, domethënë të gjejnë emrin e tyre te lista të cilët mund vinë dhe të votojnë në Shqipëri. Pra kemi jemi në kushtet kur nuk është respektu kodi zgjedhor që ato që regjistrohen në kanë emrin e tyre në një listë të veçantë dhe nuk mund vinë më për të votuar në Shqipëri. Pra kemi